Okej. Babi, babi, kqyre ky produkti që ta ka shëru kamën. Cili produkt? Po, qëta ko ka këta kanë të harru. Që këta e kom harxhit, edhe kam veç edhe për një herë me asi kamën, por që ata kom ardhë, unë e pi marrë qëto produkte. Shyqyr babi që më kallzove, ta o zemrën. E, edhe që se pi marrë një katër copa, se më vynë, se Po, s'më në masi po vina je më në atje. Kosovë. Ma, për këse, katër copa i marrë për veti, se vërtet po më vynë për kamë edhe vërtet kam pas efekt shumë të mirë. Njerëzit që nuk e dinë, unë e vjamin e ariut e përdori edhe vetë, edhe ka pas shumë efekt për vjamin e ariut nuk jam me fol jo ty për kërkan, se e di efektin e vjamit ariut. Këta mos e qet aty se ç'tina me pagu atat. I Ku marrë ti edhe me një thot? katër copa për njerëzit që më kanë porosit në Frankfurt për m'javçu këto produktin, që kjo ka çmimin.